Mirëdita dhe përshëndetje miqtë e misionit Familja Ime. Faleminderit të gjithë ju që po shoqëroni çdo të shtunë dhe të diel duke filluar nga ora 10:50 këtu në Klan Kosova me emisionin ton. Sot do të flasim për krijimin e shprehjeve tek bebet dhe fëmijëve në përgjithësi. Jeta e gjithë nënave të reja ndryshon rënjësisht pasi ata bëhen me fëmijë. Të gjitha prioritetet e mëparshme bien poshtë dhe gjëja e vetme më me rëndësi për ta është foshnja e tyre. Por edhe përgjithësitë e shumta që sjell mamësia mund të bëhen më të lehta nëse fëmijës tuaj arrini t'i krijoni shprehi në gjërat e përditshme siç janë gjumi, ushqyerja, pastrimi dhe të tjera. Nëse këto arrijen të bëhen, nëna do ta kenë shumë të lehtë menaxhimin dhe rritjen e fëmijëve të tyre. Për të folur më gjerësisht rreth kësaj teme, të ftuar në studio kemi Burbuqe Skënderi, neonatologe, Ida Tërnava, psikologe dhe Filoreta Morina, nën. Po ashtu, nuk do të mungojnë as storjet e kolegeve të mia, Majlinda Lapashtica dhe Agnesa Demaj. Fillimisht, në vazhdim e shohim rubrikën e këshillave nga shoqata e mamive të Kosovës. Dhe krejt në fund, unë falenderoj sponsorin ton, butikun Lefon. Po takohemi sërish me rubrikën Këshilla Ime. Tema ime për sot është stresi në shtatzani. Jeta moderne në të cilën jetojmë është me shumë stres. Çfarë duhet të bëjë një shtatzën gjatë shtatzanisë? Ndjenja e të qenurit me stres gjatë shtatzanisë është e zakonshme në shtatzani, por shumë stres mund t'ju bëjë të ndjeheni jo rehatshëm. Stresi në shtatzani mund të shkaktojë pagjumësi, dhimbje të kokës. Stresi i tepërt në shtatzani mund të jetojë edhe në ndonjë problem të tjetër shëndetësor. Tensionin e lartë arterial, sëmundjet e zemrës mund të jetë shkaku i lindjes së parakoshme ose foshnja të jetë me peshë më të vogël. Shkaktorët e stresit janë të ndryshëm, por ne do të përmendim vetëm disa nga shkaktorët më të zakonshëm që mund të paraqiten në shtatzani. Ju mund të përballeni me paraati në shtatzani, me vjedhje, konstipacion, me dhimbje të forta në shpinë, si dhe të ndiheni shumë e lodhur. Hormonet e juaja ndryshojnë. Këto mund t'ju bëjnë të ndiheni edhe në depresion më të madh. Ju mund të brengosini për pritjen e lindjes. Po ashtu mund të brengosini edhe si do të kujdesini pas lindjes së foshnjës. Pra, ju dhe njerëzit që keni përreth janë shumë të lumtur që ju jeni shtatzën. Atëherë, nëse ju i tregoni atyre se gjendja emocionale e juaja është e keqe, atëherë ata do të ndjehen shumë keq. Pra, ju si nëna të reja duhet të pranoni se këto ndryshime nuk janë nën kontrollin tuaj. Ndërsa ato të cilat veç janë bërë nëna kohë më parë janë të informuara rreth këtyre ndryshimeve që ndodhin gjatë shtatzanisë. Në vazhdim, do t'ju këshillojmë se si ta reduktoni stresin në shtatzani. Vërtetoni se çfarë po ju shkakton stres, bisedoni me partnerin, shoqët apo edhe me ofruesin e kujdesit shëndetësor. Mëso që paraatit në shtatzani janë të përkohshme. Bisedo me një mami që t'i anashkalosh ato. Ndërprit aktivitetet e panevojshme për ju. Mbaj rrjetin mbështetës afër vetes, si për shembull familjen dhe shoqërinë. Qëndrosh shëndosh, ha ushqim të shëndetshëm dhe bëj ushtrime. Ushtrimet janë ato të cilat e reduktojnë stresin. Nëse është e domosdoshme të pastroni shtëpinë, bëjeni atë, por jo në atë mënyrë sa të ndiheni estër lodhur. Merru me aktivitete të ndryshme. Lëvizjet në natyrë janë shumë të domosdoshme për një grua shtatzën që ta reduktoj stresin. Mundohuni të merrni një uri për fëmijën tuaj, në atë mënyrë që ju mund të kujdeseni për atë pasi ai të vi në jetë. Nëse mendoni se jeni në depresion, atëherë ju mund të bisedoni me një profesionist shëndetësor në mënyrë që sa më herët të reduktoni stresin është më e mirë për ju. Shtatzania është koha kur ndodhen shumë ndryshime. Trupi juaj, emocionet tuaja, jeta e juaj dhe familjes suaj ndryshojnë. Ndryshimet mund të jenë të mirë se ardhëra për ju, prandaj është shumë e rëndësishme që gratë shtatzëna të ndihen me përkraje. Kjo ishte këshilla ime për sot. Faleminderit deri në edicionin tjetër. Miropafshim. Ashtu si që paralajmërova edhe në fillim të emisionit, sot do të flasim për krijimin e shprehive tek bebet. Është fjala fillimisht për krijimin e shprehive të mira dhe shumë efikase për nënat, sidomos për nënat e reja, siç janë gjumi, ushqyerja, pastrimi dhe shumë të tjera që do të diskutojmë në vazhdimsi të këtij emisioni. Filloret, ju keni dy fëmijë. Tregona pak si ka qenë në fillim
Ajo faza pas lindjes, faza më e vështirë për nënën kur fëmiu nuk ka as orar gjumi, as orar ushqyerje. Si a keni dalë? Po, dona në kam vajzën Vlera quhet, 3 vjet të gjysmë dhe djalin 11 muaj. Kam pasu kur gjitha nanat pothuaj se edhe unë kam pas vështërsit e mija. Kam qenë e vetme, nuk e kam pas as nanën, as vjerën, as vetëm me burrin. Mirë po, ja kum dalë. Me qëllim, kur ta ki qëllimin për me rrit një fëmi që ndosh, ja kum arrit gjitha. Mas pari, kum pas problem shumë për me la. Po, pastrimin e bebës. Keni pasur frikë nga... Unë kum pas fëmi në përdur mirë, po bebe bashkë dë vogël, në kum kara me pastru. Mirë po, e kum marë, e kum ledha tu, e kum shtin nuj, e kum matë temperaturën, edhe e kum pas e fëmija e ka përbalu shumë mirë lamjen, edhe mas kum pas vështërsi jasë njëherë. Po, a keni lexuar më shumë herët ndivje? Praktikisht po, gjithmonë lexo, mirë po praktika bën të vetën, ku ta ki bebën para durrve, thuç. Ajo tjetër sen. Po, në praktik tjetër gjë. Tjetër. Po, zonja Burbuçe, nana shpesh ankohen që fëmiu pin shumë ose pin rrallë gjatë natës. Çfarë duhet me vepru ata që prej ditës parë? Gjitha fëmi do ta zhvillon orarin e vetë të thithjes, dhe me thonë që fse nana ka që është mjaftushëm edhe vendoset në gjithë e para ushqimin gji është efektiv, atë fëmi me kone zhvillon atë ritmin e ushqimit dhe i varon, varon tash prej sasi sa nana do të liroj qëmë, që fse nana, zakonisht lindjet e para janë prodhimi i sasive që ushtit në ditë e para është ma i vogël dhe ne presim aty dikun ka java e dytë që ai ritëm i ushqyerjes vendoset dhe të kemi nga ana e nanës sasit mjaftushme për të përmbushur nevojat energjetike për foshnjen. Tash, a do të ketë fëmiu nevojt për ngrohtësi apo për ushqim, ajo do të mbarët edhe nga nana edhe nga ndjenja instiktit saj. Do të thonë kemi fëmi që i do të mjaftohet me ngopje, do të thithë gjinin dhe do të jetë ngopur dhe nuk do të ketë nevoj. Mi, po kemi edhe grupë të tjetër të fëmive të cilët edhe që fse janë të ngopur, ata non stop kërkojnë të kenë ata fërsin e nana dhe të qëndrojnë në krahur apo ngjirin e nanës. Do të thonë janë çështje individuale dhe nuk mund të jemi strikt, themi ta ushqejmë fëmijën një orë ose ta ushqejmë çdo 3 orë, duhet ta lëjmë në ritëm të lirë të ushqimit të fëmijës. Fëmiu do ta rregulloj atë vetë. Çka duhet nana të jetë kujdesshme këtë rastet, duhet ta përcjell shtimin pesh. Për këtë arsye ne gjithmonë preferojmë sidomos javën e parë fëmiu gjithsesi duhet brenda 3 ditëve të para. Do të thonë ne kemi shkojmë me orë, jemi edhe më strikt. Kemi kufirin prej 72 orëve çdo foshnjë e posa lindur duhet të rikthehet tek mjeku i cili ose ka lind ose te ndonjë mjek tjetër s'ka lidhje, i cili është mirë, po duhet brenda 72 orëve të bëhet një evaluim i sërishëm i gjendjes përgjithshme të fëmijës, ku ne atëherë përcjellim ngjyrën e fëmijës, shtimin pesh, jashtëtitjet. Do të thonë nuk mund të ikim edhe të lojmë 2 javë dhe ditë ikjet kontaktit prej mjekut pediatër apo neonatolog. Çka për ato nëna të cilat i ushqejnë me shisha apo me qumsht pluhur, ato duhet të zbatojnë orarin apo jo? Nëse foshnja ushqehet me shishe, atëherë është rregulli në 3 orë. Do të thonë sepse zonat shkencore dhe statistikore flasin për atë se qumshti i gjirit është i ndërtuar në atë mënyrë që në luksin e foshnjës do të qëndrojë 2 deri në 2 orë gjys. Më shumë nuk ka shans të mbetet aty, do të thonë ai qumsht më i tretshëm edhe për atë preferohet, është më i lehtë për organizmin e foshnjës. Ndërsa formulat të cilat hipen, ato mund të shtyjmë këtë orar deri në 4 orë, do të thonë nevojitet një kohë më e gjatë për përpurimin e tij nga ana e organizmit të bebës dhe aty shkojmë 3 deri në 4 orë. Natën a ka nevojë fëmit për qumsht apo sa so, natën na zakonisht javën e parë preferojmë sepse kemi sasin apo vëllimi i luksit të foshnjës është i vogël dhe nuk mund ta merr për një herë sasin e nevojshme. Do të thonë na fillojmë me 5 ml që dikon ditën e dytë, tretë arrim 60 ml për racion. Këto me thonë presim rritjen e luksit fëmijët,
edhe këtë dikon tek java e dytë ishte dash që nëse gjithdhonja është e suksesshme apo është formula, atëherë na preferojmë që ta kemi një periudhë prej 5 dhe 6 orëve gjatë natës qetësisë në ushqim. Do të thotë, cilemi si të rriturit, asnjë nuk qohemi natën të ushqehemi. Do të thotë, kur fosh ne atë çaj natën dhe kërkojmë. Atëherë do ta dini apo qëm se është unt, apo e ka nxehtë. E ka ftoft, është e gjersitur, ka kolikat që janë të shpeshta në 3 muajorin e parë. Do të thonë nana duhet bëhet mësues i fëmijës vet, ta një vet fëmijën. Si mund ta dim nëse xhimi është nga uria apo nga uria është nana gjë atë është çajtja karakteristike se edhe që pse kemi edhe psikologun këto, po të gjitha të qamurat e bebës nuk janë të njëjta. Kemi qamura kur është beba veç nervoz, apo këto ndon të luj. Kërkon prezencën tënde, do të thonë, as nuk është e urritur, as nuk ka ftoft, mirë po thjesht është ngopur me gjumë dhe don të komunikojë me dikën. Mm-hmm. E kemi qamurat e dhimbjes, ata çdo nën e dallon fëmijën e vet, kur fëmiu qan dhe më njëherë alarmohet, thotë nuk po më qan si gjatë ditës, mm-hmm. diçka po ndodh. Edhe kemi qamje të uris, ato janë me piskam të madhe. U këto njën alarmante edhe, unë besoj që çdo nën me kalimin e kohës i njeh. Do të fillon ti një këto. Po, i da pasa javësh ose muajsh një bebe mund ta kuptoj një rutinë që ne mundohemi t'ja krijojmë. Edhe tha doktoresha Buqe që secili fëmijë është unik, është individ në vetë dhe gjithmonë duhet t'i përshtatemi, t'ja përshtatim kërkesat individit jo në përgjithësi. Duke u bazu, në përthonë, dhana shkencore në studime që janë bo, në observime që janë bo me fmi, në grupe të ndryshme, pritet që një fëmijë prej moshës 2 vjet e gjysmë deri në moshën 5 vjeçare të kuptoj çka është rutina brenda një familjes. Mm-hmm. Mirë po, brenda kësaj të kuptoj edhe çka janë rritet brenda familjes. Këto janë dy komponenta shumë të rëndësishme në krijimin e identitetit të një fëmijë. Përveç krijimit të identitetit, këto ndihmojnë shumë edhe në formimin e shkatësive akademike tek ai fëmijë të ardhmë. Mm-hmm. Do të thotë pritet prej moshës 2 vjet e gjysmë deri në moshën 5 vjeçare vetë të kuptoj se çka janë rritet edhe çka është rutina. Mirë, por para praktikisht a duhet ne si të lindim fëmijët me fillim me një orar sepse siç e thatë edhe jo secili fëmijë është unik, domethënë edhe ne nuk e dim a fillon me kuptu ndoshta me 1 vjet apo me 1 vjet e 2 muaj që mënyrën që ai me thith apo me kuptu atë orar ne duhet t'i përmbajmë aty apo jo. Kujdesi ndaj fëmijët nuk fillon prej lindjes të fëmijët. Më thonë të bazu në aspektin psikologjik. Kujdesin ndaj fëmijës fillon prej momentit konceptimit, kur prind vendosin me pas një fëmijë brenda familjes, ata sigurisht duhet me fillu me ndryshu dhe disa shprehi, të thotë nëse janë konsumus duhani, ata duhet të ndërpresin pimin e duhanit, nëse janë konsumus të alkoholit, ata duhet të ndërpresin, pastaj duhet ndryshu edhe stilin e ushqyrjes, stilin e gjumit, të thotë duhet ndryshohet komplet cikli biologjik i asaj familje. Nuk fillon me lindjen e fëmijës, po fillon prej konceptimit edhe vazhdon tutje. Është diçka që shkon në kontinuum, shkon në vazhdimësi, do të nuk fillon edhe nuk ndërprehet me një periudhë caktuar, pa ajo do të vazhdon tutje. Po nëse duam t'ja krijojmë bebes një rutinë gjumi, cilat janë hapat që duhet mi ndërmarrë? Gabimet që i hasim zakonisht e prend, kur ata vinë dhe ankojnë që thotë fëmija jam është e pa mundën me flajt deri në orën e, që është e gabushme, është gabimi maj madhë që ndodhë në branda familjeve tona, për shkak se prend të ndryshojnë orarin e gjumet. Fëmijo duhet vendoset në shtratin e ti në një orar të caktuar, në një kohë caktuar, jo një natë, në ora 8, një natë tjetër në ora 9, një natë tjetër në ora 10, ai nuk e kupton që rutina e gjumit, do të thotë koha e cila ai duhet shkojnë gjumë është ora 8 apo ora 10, atëherë shkakton një farë konfuzitetit të fëmijës dhe ai nuk e kupton. Për çfarë arsye edhe fillojnë ato problematikat në procesin e gjumit. Po, përveç kësaj, ndoshta është edhe tek mosha kur janë më të vegjël, që të mësojnë që ka ardhur koha e gjumit, ndoshta edhe ulja e grilave, temperatura e dhomës, edhe këto që ata të kuptojnë që kjo është rutinë. Ka shumë fëmijë që bojnë pyetje ku shkoj dita kur ertash nata. Edhe na si të rritun, mundojmë me sqaru edhe nga njëherë shkaktojmë edhe konfuzion. Unë thash, edhe ma herët, duhet jem shumë të vëmendshëm edhe shumë të kujdesshëm në procesin e gjumit.
me qëllim, për me pas një fëmijë të shëndosh, gjumi sigurisht duhet me qenë kualitativ, jo vetëm kuantitativ, se ka shumë fëmijë që binë në gjumë, po gjatë natës zgjohen disa herë, për shkak të zakonisht ndryshimeve që ndodhen gjatë ditës. Higjiena e gjumit ka rëndësi shumë të madhe, jo vetëm për fëmijët, po edhe për të rriturit. Pijamat ose ndresat të cilat duhet me i pas një fëmijë ose një rritur, kanë rëndësi shumë të madhe. Nëse fëmijës, dhe më thonë, i vishen pijamat sintetike, atër gjumi ka me qenë shumë ai vështirë. Preferohet që të vishen, dhe më thonë, pijamat pambukut, 100% pambuk, pa materiale tjera. Edhe ndresa tjera të jenë, dhe më thonë, prej pambukut. Pastaj ka rëndësi shumë edhe higjiena e gojës, që higjiena orale. Këto e në disa rutina që fëmija duhet me imësu edhe kuptom që okej, momenti që ti kime shku në banjën kur është terë, kime shku në banjën mi pastru e dhëmë, ftyrën, i vesh pijama, ta jo kuptom që okej, tash është koha e gjumit. E dhe të tjenë vazhdushme. Dhe të ajo në një interval kohort të caktum, dhe të kur ti fillon me eduku fëmijën për një rutin familjarë. Këto mund ndërlitë dhe prej përvojës që ja vlendo, me thonë, kjo në tash djallë një komë 2 vjetë e 3 muje, dhe tashmo aje e ka mësu këtë rutinë dhe e vremë vetë, për shambullë, kur është koha e drekës, zomra, pak, loj, darka, dhe tash e din që është nata, i përshëndet lodrat e veta, natën e mirë dhe flenë, aje edhe si pas tje dhe lodrat e veta. Edhe diqka kisha shtu, po tash nana mjekësore, na edhim se për rritjën e fëmiju në vëjten hormonet. Hormonin e rritjë se kemi somatotropinën, është hormonit që fëmiju është maj nevojshëm, është fazën e rritjës, edhe taimi ti bëhet dikon deri në orën 6 më nxës. Dhe me thonë maksimum në ka për orën 10 deri në 6. Që na këtë e vendosin fëmiju në orën 12 edhe loj me flejt deri në 12, a i do të ikë. Dhe më thonë, asaj periude, dhe më thonë, nevojit e qëtësi në kohën e tajimit të hormonit. Dhe më thonë, janë ligje natyrore që i ka regulua dhe natyra vetë, jo që na i kemi shpik mirë, po janë gjëra që genetikisht janë të trashikume. Nuk ka efekt të njëjtë nëse flenë? Jo, jo, nuk është gjumë kualitativ që fëse shtyhet gjumi i mëngjes. Gjumi janë 6-7 është ideale. Mirë, po na që fëse shtyhet 10-11, atër është gjumë jo kualitativ dhe a i fëmi gjatë ditës dhe tjetë edhe maj lodhër dhe maj për gjumon. Fillorec, si e ke dalëte me rutinën e gjumi? Me rutinën e gjumi deri në 4 muaj, me vajzën kom pas problem shumë. E ato gërqë, ato të senet, si bebën, po e ledha ta isha. Edhe mas një kohë, ajo e bani rutinën e vetë dhe e bani procesin se për me fjetë, ashtë se është rritë, se tha dhe psikologja, ajo e din bramje se duhet me shku mi pastru dhëmbët, mi vesh pijamat, edhe i mbledh lodrat, edhe natën e mirë, edhe din që koha për gjumë. Dhe me thonë në kohë të njëjtë? Një kohë në njëjtë, gjithë më në ora 9 të ajo është në gjëmë. Ndodhë ndonë një rast, mirë po ajo në ora 9 të dinë që është koha gjumit, e vetë procesi, si të i lanë dhëmbët, i vesh pijamat, i dinë që duhet mi mbledhë lodrat edhe natën e mirë. Për shpa ndonë kur nuk jeni në shtëpi? Prishët rutina, pastaj kur të rikëthejë në prapë në shpi? Prishët rutina. Faktu që prishët shumë rëtina, unë jetajnë Prishtinë me burin, mirë po familjen e burit e kam në rau vetës. Edhe kur të shkoj, ajo ka qef me nejtë me shokë që tjera, me shokë tjerë, edhe e dënë lojen me ta, i mungojnë shokë të shokët. Edhe deri, kur të kthejnë në Prishtinë, prap ajo dinë në rëtinën, prap e vazhdanë, mirë po një natë në sërrimë. Të familja burit, aja një natë e ka gjumin ndryshe. Ndodhë dhere një mbjetur aja që nuk planë. Nuk të e kom përshtypjen që ndështë andikojnë edhe gjyshëret, zakonisht thojnë letrinë edhe pak, vazhdojnë rutinën kur të kthejet në përshtëpitua. Vlira nuk e ka gjyshën, mirë po, e danë shok të gjagjat e vetë, aja është lidhë në shumë, mirë po na shkojmë pak ma rallë dhe i mungojnë shumë, po nëse shkojmë një natë, ose na një natë kom një prishtë aja rutinë. I da shpesh, Vlira do më thonë, po këthej ka në rutinin e vetë. Po këthej nuk e ka problem. Nuk e ka problem. Shumë fëmijë, do më thonë, nëse një ditë ose dy fillovin edhe e shojnë vetën që po mujnë mi adal, me shtu gjumin, ka ura vetë, ose një mdhej, kur kam përkrojnë e tjerë familjeve, sa është e fështirë me këthy tani në rutin tjetër, do më thonë, se ata mësojnë që në ana e ka këtë rutin, po në momentin e pa që isha tjerë familjar, insistën që zakonisht me po gjumin në nërë, pa punë, qështë do të më bo, qështë do të më mirë, do më thonë, ato të me përkrojnë rritin në ana që e ka një rutin, edhe do të mja apro
aprovu ato, ato të pak a shumë edhe stu edhe tjertë. Unë jam pro edukimet të fëmis prej prindve. Dhe të tëtë, është edomosdoshme që edukimi fëmive të bëhet prej prindve. Ndërhyrjet tjera, se cila ndërhyrjet tjetër është mundet me qene gabume. Gjyshrit zakonisht din me qenë maledatus, jo pse prind nuk i dojnë edhe nuk i ledatojnë fëmit, mirë po mundohen me mëri një farë kompromisi me nipat dhe mbesat, për me një tolerancë të prume. Po. Të thotë që është e gabume dhe zakonisht kjo është një ndër konfliktet matë mëdhoja që na atakojmë sot brenda familjeve. Dhe më thonë, shumicin e rasteve kur prind vinë me ankesat të ndryshme për fëmit e tyre, gjejmë konflikte brenda familjeve ku gjyshrit, hallat ose agjallart janë të involvum në mënyrë direkte, duke u mundu me kriju një farë atmosfere ma pozitive, ose një lidhje ma të ngusht me fëmijën, mirë po damtojnë këtë procesin e zhvillimit të disa karakteristikave që i ndihmojnë fëmijës në zhvillim. Filojete pas ka një të mirë që do me thonë nështë gjatë të vjavës është vetëm edhe ka këtë mundësi, do me thonë 50 vjavës ka këtë mundësi mja kriju shprejnë e gjubit nora nanë, po qëka këto nana që jetojnë me vjerri ose me nanë, nëse vidi qëka do me thonë me një bashkim tjetër familjare dhe kjo ndështë a i ndodhë në gjithë 2-3 dit me pas kondështime nga të tjere. Ato duhet me dhe vidhe. Po, duhet. Do të thejmi tash edhe tek memoria e fëmive. Dhe më thonë ma shkurt me, që fëse ti e përsërit atë prishe të rutinës një na, dy, tri, a i dhe ta zgjedh atë formën më të letë. Apo kushtë? Edhe dhe të këthejët të veset e këqia, i thonë, se në tash kemi veset e mira edhe veset e këqia të cilat do t'i hasim njëtën dhe zhvillimin e fëmijët. Dhe më thonë duhet jemi strikte, që fëse është vesi mirë, t'i përmbahemi dhe t'a vazhdojmë, jo t'lejom dërhyrje, se familje tonë ndodhë shpesh që në kores të fëmijëve të thyhen edhe probleme tjera ndër familjare. Unë isha ndërlit këtu të puna e gjumit që shpesh din me qenë fëmit më të lastu dhe me rezistu, mirë po një ide e cilë atë anë e funksionon gjithmon është stimulimi, për shambulli marë librat e ti të preferum, prallat, ose ndo një kong edhe i thëmë hajte me roa me flajt, nëse do me ta këndu këtë kong edhe me këta jadajnë gjithmon, ose puna e prallave, për shambull një fmi dy vjeqar është i vogël me kuptu kësulkuqen apo bërbardën, mirë po me antarët e familjes ose me shok të shoqet kriohet një prallë shumë mirë që aty në ju banë shumë për shtybje të kanë qërë. Modifikohet prallën, sigurisht, modifikohet se fundet. Sigurisht, një këtë përstarën është interesant shumë. Ke hasën rezistencë, Agnes, në fillim? Për të kryu rutinën e gjumit? Po, në fillim, po, zakonisht kjo periuda e gërqave e din krejt në anat që është një periud shumë e fështirë, mirë po gradualisht kështu, mu me thonë që unë prej një vjetë nuk e kam mo këtë problemin e gjumit në atës. Edhe pse zgjohet në atën, mirë po për me roa me flajtë, do me thonë orarin e kam bajtër, e ka respektu, do me thonë të mos indru kur oraret. Njëjtë ja kom dalë edhe me ushqimin, që e kam problem shumë në anë punën e ushqimit, edhe nështë shqetsohen shumë, sepse kur kalon ajo periuda e ushqimit, do me thonë, me joveq me gji, sepse e refuzon një arushimin, mas gjysë ore 20 minuta, apo 40 minuta, provojnë me diçka tjetër. Edhe, të me thonë, gjatë gjithë ditës i ushqenë një që regullt. Edhe këtoj akum dojtë për mes orari, të me thonë, dreka, zamra, darka. Nëse e refuzon drekën, kom pritë derim vaktin tjetër, për me i dhonë diçka. Më thonë, gjithë qka ja këmë dojnë veç të e mbajtë orarin. Edhe rutinën. E kështu ndrimin e lokacioneve, problemin që përmendë? Gjithë e kam këto. Edhe ne e kemi këto. Tjetë rutinë kemi në shpet, tjetë rutinë kemi kur shkojmë dikon. Mirë po, nështë adhe jeta dinamike përna bënd që rol me pas ndrem të lokacioneve, kështu që njëherë nuk lastohet fëmija nëse njëherë në 2 ose 3 mujë ose në një mujë në rëndi shka. Mire, kuptum ju sa herë dirni nga shtëpia. Unë e po. Majlind. Sakonesh puna e orareve jo, në po plasë të përbojës, në me tonë që kemi hasë në terenet, në me tonë sakonesh kjo forma me pas një orarë të saktumë fëmija është sidomos prezente në për kopshte, ku shumica e noanave duhet me dërgu fëmijit në kopshte edhe
6 mujorë të saj, ose dhe 9 mujorë të saj, varë se se e ka pushimin e lejonis. Po ashtu, do me thonë, aty bëhet një rutin e gjumit për të gjithë fëmijet ose të grupë mosha që i kanë ata që i hasë në kopshte, rutina e mëngjesit, rutina e zamrave, të gjitha këto, do me thonë, një rutin më e mirë dhe më strikte kanë fëmijet në përkopshte, kështë që e shojnë në storje. Të vegjli duan dashuri ngroci e shumë kujdes. Prindrit janë ata të cilët mundohen që të vegjlit e tyre t'i edukoj në mënyrë sa më të shëndosh. Ushqimi dhe gjumi në kohën e caktuar luajnë një rol shumë të madh në rritjen dhe zhvillimin e tyre. E kjo praktikohet në mënyrë të njëjtë tek të gjithë fëmijët edhe në kopshte. Kopshti unë starton prej moshës 9 mujshe deri në moshën 6 vjeç. Së pari fokusojmë te kjo grup mosha e parë që i kem themelit e para. Do më thonë, janë fëmi që unë i shpesh e quaj me tëmblit e kopshtit. Këta vinë zakonisht moshën 9 mujshe që i pranojmë, ka disa që në start, janë edhe në gjirin e nenës, ku unë i japi hapsir nenave që të vinë, kohën e pauzës gjatë punës kërë kanë, t'ju japin fëmijëve se puna duhet të respektohet pa tjetër. Adaptimi në krijimin e shprehjeve të reja, e sidomos tek të vegjlit, merr thuaj se 3 javë kohë. Fillimi 3 javë që derisa të adaptohet fëmiju, për me qenë, dhe më thonë, me bërë ngrënjën të njëjtën kohë, ku edhe kuzhinierja merë pjesin dimon, dy edukatorët shpesh në do të gjithu në kure shokë se nisëm gjitho herë prive të vetës, edhe është edhe në timë që ja kuzhinierës që ja ju në dimon gjitho herë, që fëmijët gjitho herë ta kenë rutinën e një ditore, edhe të gjumit, edhe të ngrënjës. Deri në orat 8:30 pranimi këtyre, deri në 8:30, 8:30 fillon një aktivitet i shkurt, është ajo mes fëmijëve, mandej në orat 15:09 fillon mëngjesi. Në orën 19:30 e kanë drekën. Aktivitetin kryesor të këta është loja, është prapë po them përgdhelsa ju afrohet, ka ndonjë ditë që ndonjë fëmijë ndoshta në shtëpi nuk është mirë me gjumë s'ka qenë, atëherë duhet ma shumë t'i përkushtoj ati fëmiju të edukatorja. E me regullat e kopshit adaptohen, po thuaj se të gjithë fëmijët. A jeni këtu ju shumë? Përgaditja për gjumë, ku duhet është pastrimi, du me thonë higjena, ndrimi i pampersave, sa herë që fëmijët e kësaj moshës edhe moshës tjetër, stafi është i gatshëm që ta bëjë ndrimin e pampersave. Nuk është mirë as për fëmijë, as për ambientin ku qëndrojnë, se është rregull që të ndrohen sa më shpesh. Mandej ata e kanë gjumin prej orës 15:12 deri në ora 14 ju zgjat gjumi. 14 zgjohen deri në ora 14:30 veç fillojnë të përgatiten ku e kanë edhe zamrin. Bubuqe ka shumë nana që si shkas mashtrimi që bebja të mos qaj, japin cuslën mashtruse. Sa është preferume? Në general nuk janë preferume. Do me thonë, na si mjek nuk i preferojmë fare cuslat, nuk preferojmë as shishen, por tash në ndodhin raste që fëmiju fillon të ushqet me shishe, ato arsyet po i lojmë për në i tem tjetër, atë kontakti par është me cuslën.
Çka puna më regon së neve është se nanat shumë heret po fillojnë me dhanjën e suslës. Unë e kuptoj që fse ushqyret fëmiju me shishe, atër mi afton ajo gjatë ushqimit e ka një cucull, po të futet tash edhe një cucull tjetër mbashtruse ndërmjet intervaleve, ato na si mjek nuk i preferojmë, mirë po ato prapë mbesen zgjidhje individuale të nanave. Që fse fëmiju veç ka fillu ta përdor, tash t'i dha themi këtë cucull mbashtruse, e kemi të kuptushme sa ti do t'i pëlqenë. Na qysh njëtën intrauterine, krejt kush ka linë fëmi në ultrazone, kemi pasë e aj e ka vetë gishti në gojë. Do me thonë, refleksi sisjes është refleks për cilin fëmiju lindë edhe refleksi cili do t'i mundësaj ati që mbjetëj. Do me thonë, ushqimi nuk miret ndryshet e foshtje, për pasë me sisje. E të lerojmë deri në vitin e parë. Do me thonë, matjen e cuclës mashtrusve deri në vitin e parë, tash qofës e janë arsyet e ndryshme. Ka fëmi që cuclën e përdor për qetsim, ka fëmi që cuclën do të përdor për periudhën e futjes në gju, edhe fëmi të cilë gjatë gjithë natës do të cilësit. Do përdo të kjo është forma ma e randë, kur fëmi të natën e kalën, do përdo është në gjendje aktive të cilësjes. Deri në 6 muj mund të tolerojmë disi. Do përdo nuk jam kunder, po që fëse është fillu, deri në 6 muj e tolerojmë. Me 6 muj, dhjet fillojmë me 5, dhe në 6 muj fillojmë me ushqimin plotësus. Atër duhet të shfrydzojmë këtë periud edhe këtë kohën. E marjes e cucës të avancojmë tash me futjen e ushqimeve. Unë kum pas rastin me vajzën, unë nuk i kum dhënë asë njëherë tutull, asë vajzës, mirë po asë gjallit nuk i japë. A është për të përshëndetur? Mirë po, vajza, kër i ka bënd 5 muaj, e ka shti gishtin e madhë në gojë. Edhe se ka marrë gjumi, pashtinja ja mu knaqë në herë mirë gishtin, edhe mu qëtësua ja ashtu. Dere në 2 vjetë edhe sisi në gishtit e ajo, e ka t'i kalu, 4 vjetë, 2 qëtë. E ka zgjatë, po thuaj se 1 vitë, edhe shumë ku shumë ka thonë, mon kja ku me mbajt gjithmonë, e ka dikush që shtët një familje së temë, edhe nuk e ka hek, a rritë edhe nuk e ka hek. Aja, qa që mund gullit në kokë... Bi 4 vjetë, qka ndodhë ato veqenë... Aja mund gullit edhe mund në kokë, aja si e shtike gishtin, unë e prapja heksha. Mirë po, deri sa ja ka njës me kuptu qika, mi thonë se qështo nuk banë, nuk banë, nuk banë, qështo... Kër ja njësi me kuptu, ma vlera, i thëshna se prishën dhëmbët, aja pasta e ka kuptu që i prishën dhëmbët edhe vetë veti jo. Mu ka dash një komunikim shumë i gjatë me ta, mirë po e ka hek. Kër i ka bërë një vetë të gjysëm, aja po thuj se asë një herë më kurë se ka shti gishtin goj. Mirë po komunikimi me fëmijën është qëllëci kryesor. Pse nuk preferohet cucla mashtruse? Cucla është pasfarë është borimi infekcionit, është trupi huj. Është borim infekcioni, është trupi huj, edhe në tarmen dhe të shkaktoj deformitetet nufula, dhe shkaktoj prishje dhëmve, dhe me thonë, si do mos na kemi shprehi shumë nana e marit cucën në gjyët që qenë mjallë, në langë, atër dhe me thonë, ti në stop e ke dhëmin kontakt me shëqert, ti kënë ti lanë dhëmë të para gjumë i ta falemaret për shprehi në larjes e dhëmve, ti lanë dhëmë për fund e përfundan fillan natën me shëqer në gojë. Po, Ida, qka duhet me bona që për fëmit me qenë ma pak e dhimshme largimi i cuclës mashtruse për ata që janë të mësu? Si që të tha, buqa më herë, dhe më thonë, tolerohet prej moshës 6 dhe rinë moshën 2 vjeqare për dorimi cuclës, tolerohet në një mas të caktume, mirë po jo të jetë pjesë e vardushme gjatë tërkohës, përshkak se dim që aja cucull mundet me ranë tokë edhe fëmija mundet me marë edhe prej saj mundet me lindë shumë probleme tjera shëndetsore. Mirë për një ndër probleme tjera që mundet me isil cusa nëse vazhdon bi moshën 2 vjeqare është kur aja fëmi mundet me ngecë në një stat të zhvillimit që ne aja qujmë stadi oral. Më thonë pritet prej moshës dhe më thonë dërin moshën 2 vjeqare me kalu këtë stadë dhe me fillu në stadin falik, mirë po nëse prindrit nuk janë të vëmendshëm edhe nuk provojnë me largu cuslën të cilën, jam shumë e sigur që se cili pediatër e preferon edhe sugjeron prindve me largu, atër mundën me lindë problemet tjera që në të ardhmen, mundën me paraqit problemet të kajtini. Po, përveç pediatrit, ju si psikologe, një këshilë ndështë atë thjeshtë për nanat, hapat e parë, qka duhet me ndërmarë, kur dojnë vëshme e largu cuslën prej fëmijës? Unë jam kunder cuslës, kunder përdorimi cuslës, e para po e mësën diqka
vetë fjala cucëll mashtruse, po e mësën shtrim, po e mashtron, po më thonë edhe, pe normalizon mashtrimin prej hapave të parë të zhvillimit ati fëmije. Qka sugjeroj të ata prind cilë të tashmë i kanë dhonë cucëll mashtruse, është mirë që me fëmijën të komunikohet, të lidhet një rrugë e drejtë komunikuese, jo duke kërcnu, jo duke përdor autoritet, se fëmija mundet edhe mos me të ndëgju, mundet me të rezistu, me refuzu urnin të cilin t'ja jep, edhe nëse disa herë a i kundër shton, atër autoriteti e të farati fëmije bjen. Nëse ti përshdo herë poena atë autoritetit të nbin, nëse cilin urdën të cilin t'ja jep të fëmija, atër fëmija nuk do të ndërgjoj dhe nuk do t'i bindet urnave tu, panvarsisht urnave sa do që janë pozitiv, apo të dobishën për atë fëmi. Zakonisht, nëse edhe pse nuk ndodh me ardhë, të pak të në mund praktikën të em klinike, nuk më ka ndodh me ardhë një prindë me thonë, të thot me kërku ndim për me largu cusën mashtruse, ka pas raste kur cilë të janë ku fëmija nuk përma merë cusën që ka me botash, që do të thotë më këmdo, oke, shumë mirë që s'po e merë dhe ti mos insisto me adhonë, mirë për në bas të literaturës të cilën kam ledzu, të thotë preferohet që me fëmijën me u lidhë, me u ullë, me u diskutu, pse është e damshme cusëla. Okej, jo me thonë që, okej, pone, për shumë se fëmijë din me bo shumë pytje që edhe neve, do se mos me pas përgjigje për ta. Edhe me të provokushë. Po, edhe me thonë, okej, nëse është e damshme, nëse është e keqë, atër pëse unë e kam pas, pëse mu më ke leju. Dhe thotë, ti si prind, dushme qenë shumë i kujdeshëm dhe shumë i vëmendshëm në përgjigjen të cilën e jepë. Për balë fëmijës. Fëmijët, nëse e shofim për shambull cuslan e damtume, atër ti spjegon, a, ko ka prish edhe tash, ti e vajzë ose djali rriton, edhe fmit e rriton nuk përdorin cucull, do të thëtë, mirë po para prakisht duhet, do të thëtë, fmin me involvu në disa aktivitetet të cilat ti si rriton dje pjesë aktivitetet. Për shambull, e merë në shopping edhe e zgjith një gotë që a i preferon, që a i e pëlqen. Do të thëtë, fillon me e përgatit fëmijën për një ritual. Jo, për shembull, se prind zakonisht e marrin në mënyrë imediate mundohen me ndërprenives, është e pa mundon, se dhe të triturit. Duhet ko për me mësu. Jo, brenda ditës, nuk ndodhë gjatë 24 orve, po zakonisht prind janë më të padurushëm në qëtë segment, edhe hje kundorë, dhe dhe më thonë e lojnë fëmijën me vazhdu. Duhet nëse cilën rutin e cila mësohet, pa më varsisht, largimi i cuslës, po e zonë, toaleti, ose cila do rutin, prind duhet të jenë 24 orë prezent tek fëmijet. Nëse janë prind, po nëse janë prind që punojnë, atër duhet të shkëputen prej ambientit punus, edhe të jenë në përkra fëmijës. Po, po. Qëfar ndodhë me ata prind që mendojnë që ka artë koha të ndajnë fëmijet nga gjithënja? Regullat e njëta duhet të zbatuar këto, apo? Në të përja gjithënja shkon gradualisht, edhe e fillon faktikisht me fillimin e ushqimit. Me 6 muaj na filloj me futjen e ushqimit të ri, është një proces që zgjatë dhe rinë 2 vjetë, ashtu të shkon piramida ushqimit, dhe përthon nuk fillojnë gjitha ushqimet për njëre, mirë për na i kemi të caktume, dhe thonë, fillohet me pemë, perime, hidratet, karbonit, proteina, gradualisht, gjatë derin moshën 2 vjeqare, mendojmë që aty përfundan futja e gjithë ushimit 3 në organizmin e fëmijët, edhe ashtu si e fillojmë vendosje në ushimit 3 në anën tjetër, e largojmë nga një racion të gjithanjës, dhe risa gjithë nënat e din, kur fillojnë me punu, largohet ajo e mes ditës, e para ditës, e pas ditës, deri sa fund mesi me një racion një mëngjes edhe një para gjumit. Ato kalohet tash fazën tjetër në dhanjën e qumshtit, mas mirë tjesh që se filloj me dhol me gotë, zëmë dhe fjën që është ushqy veç me gji, nuk ta fusim tash edhe shishën në ndërko, por të kalohet prej gjini drejt në gotë, tash kemi format loja të ndryshme të gotave, janë me vrima, me silikona, me që e emitojnë gjinin e nanës, edhe ato lihen në mëngjes edhe mëramje, edhe të arrinë dheri të kënjë sasi prej 500 dhe 600 ml
qëmsht në 24 orë, do me thonë viti parë i dytë, bëhet fjallë për vitin e parë dhe dytë të jetës fëmijët. Po, Agnes? Po, do me thonë, po flasim gjatë gjithë kohës për krimin e shprehive, tu fillu, do me thonë, prej qumshtit, gjumit e gjithë shka tjetër. E, ne në story ju kemi sjell një përmbledhje të këtyre shprehive, një manual, mund të themi, cili, në cilin përmbohen vetëm ato pikat kryesore, cilat sigurisht që se cili prind duhet t'i elaboroj për mi u përshtat fëmijëve të tyre. Kështu që t'i ndjekim bashkë. Që nga dita e parë, kur vinë në jetë, ata kanë shumë kërkesa dhe nevoja. Kërkojnë shumë kujdes dhe përkushtim. E të jesh prind, nuk është thjesht një knaqësi, por është një rjetë përgjithsish që nuk ndalin asnjëherë. Ata duhet zën hapin, që gjithçka të shkoj me një rregull, që më pas zinxhiri edukimit të mos kputet. Qumshti është elementi kyç që i mban fëmijët në jetë, qofta i gjirit apo formulë. Një lloj ushqyeshmërie që i bën fëmijët shumë të lidhur dhe të varur edhe kur të arrijnë moshën që mund të konsumojnë edhe artikuj të tjerë. E sa është e vështirë të tejkalohet ky ves? Kjo varion nga fëmijët, por edhe nga prindrit. Në internet hasim në shumë klipe të cilat nënat në mbar botën ndajnë përvojat e tyre në këtë aspekt. Në mesin e qindra eksperiencave, edhe ju mund të gjeni veten duke ndjekur hap pas hapi se çfarë duhet të bërë. Por ajo e cila është e përbashkët tek të gjithë, është këmbgulja dhe durimi i nënave për të arritur atë që vendosin. E një shprehi tjetër e cila i përcjell fëmijët janë edhe pelenat. Ata prej që lindin, të mësuar me lirinë që të kryejnë nevojat fiziologjike pa menduar, vështirë se mësohen të pavarësohen. Por edhe këtu mund të gjeni këshilla shumë të mira, të cilat edhe mund të jenë argëtuese për fëmijët tuaj. E disa prej elementeve që duhet marrë parasysh janë të mos e shtyeni fëmijën rreptësisht të ullet në oturak. Lëreni atë të kuptoj vetë që është koha e duhur, stimulojeni me gjëra që i pëlqejnë, për shembull me një palë të brendshme e gjithashtu trajtojeni si një fëmijë të rritur. E përveç qumshtit, oturakut edhe gjumi është sfide vërtet. Fleni me të, apo e leni në krevat të vetin, të dyja pas një kohe kanë të njëjtin përfundim, pavarësimin e fëmijut në dhomën e ti. Edhe pse e vështirë për prindrit, ashtu edhe për fëmijun, ajo që duhet pasur parasysh është që këtë të bëni në kohën e duhur dhe gradualisht. Të rritësh një fëmijë, nëse dikujt i duket e lehtë, atëherë duhet pas parasysh, këto e shumë çka tjetër. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ekzistojnë shkolla të ndryshme të cilat merren me trajnimin e prindve për të edukuar fëmijët, gjithashtu edhe specialist të cilët vinë në shtëpi. E për të gjithë ata të cilët nuk kanë mundësi të ndjekin këto mësime, atëherë mjafton të përcjellin Super Nanny. Është kjo Jo Frost, ajo e cila u bë e njohur për seri të emisioneve të saj, që u bë pjesë e shumë familjeve të cilët kishin probleme me heqjen e besave dhe në përgjithësi edukimin e tyre. Kur i kthehem në studio, miqtë dashur të emisionit Familja Ime, faleminderit të gjithë ju që ende po shoqëroheni me ne. Jemi duke folur për krimin e shprehive tek bebet dhe në përgjithësi edhe tek fëmijët pak më të rritur. Do të lidhemi tani tek çështja e shprehisë së tualetit. Si të krijojmë një shprehi tek fëmijët tan? Shprehja e tualetit apo largimi i pelenave më shkurt e kisha thënë. Po. Është një shprehi e cila duhet fillohet, mendohet në të prej vitit, një vit e gjysmë, më thonë prej 18 muaj, deri në 24 muaj, si pas mjekësisë, sfinkteret e fosh e fëmijut, tash më fosh një skemi, po kemë fëmijë fjut, janë të pjekur atë sa ta bëjnë në mënyrë të vullneq me kontrolimin e procesit të urinimit dhe të defekimit. Problemi ma i madhë është në qofë se na e ikim, na i ky moment. Do me thonë, është mosha 18-24 muaj, kurse cili fëmi në një mënyrë dhe të tregoj se është i gatshëm për largim të pelenës. Në qëfë se na e te i kalojmë, qëfë se nana është e zonën me nëjë problem, me punë, nuk është afër fëmiut, ajo mund të ikë dhe të shtyjët në 3-4 vjetë. Atër problemi do të shkonë
të dëzbadhohet dhe të jetë edhe ma i fështirë për largim, sepse në atë moshë veç foshnjat fëmiju të ashtë 4 vjeqar, dhe ta ketë atë ndjenjën e turpit, të marës, të fajt, dhe do të hinë në një rreth të mbyllën, cili do të jetë problematik për krejt rreth dhe mandej. Dhe thë nuk është më probleme shmiju, po do të jetë probleme dhe për edukatorët, për antarët e tjertë familjes, e si dhe mos për nanën. Ida? Vesh kisha shtuat kur është fëmija i gatshëm. E shofim se fëmiju brenda ditës ka periudat thata, dhe me thoni themin e a periud e thatë, kur nuk liran urinë, se urinën e kemi maqpesht, ose jashtitje. Kjo zakonisht e kemi periudën e pas ditës, dhe me thoni aty tek gjumi i pas ditës, fëmiju t'janë në gjendje të flenë dhe të mos zhysim pelenën. Me thoni duhet t'a shfrytëzojmë atë moment. Moment i tjetër është kur fëmiju fillon të emitoj prindin, apo nanën, babën, apo vlaun, ose motrën, atë duke i parë se shkojnë kryi nevojat e tyre fiziologike, dhe më thonë, fillon interesimi për hapsiren tjetër, të dhe me hapsiren e banjës, dhe të informohet pas e që ka pëndodhë atje. Edhe për fakti tjetër, apo shendja tjetër që fëmiju nga të regon, është shendja kur fëmiju ka filluar të ecë. Edhe në e dim, kur fillon fëmiju të ecë, atër ka dikun 3-4 muj në ecjet pa kontrolume. Në e dim, si dana, si mjek, që duesh në stop tjesh mra pa ti, bile do një erdin, atë shpejt vrapojnë që asë mos t'i zonë. Kalon ajo fazë, vjen faza e qëtësis. Ta shëmiju nuk ka nevoj për atë levizje të shpesh, të pa kontroluar, dhe atë duhet ta kemi si shenjë se fëmiju veç ka fillu tjetë pregaditet për kontrolim të urinimit dhe defekimit, edhe kemi shenjë tjetër kur fëmiju gjatë kryerjes të urinës apo nevojës madhe, ka shenja paralajmëruese cila çdo nan i shef, ose do të skuqet, ose do të tërhiqet, do të shifet dikon, do të thonë është në kryerjen e një pune, të cilën tash më nuk do me enda me rrecen. Zakonisht do këtë din të azën një qoshe. Një qoshe, po. Ida, si duhet të cilme me këta fëmi, pasi që një vjetë e gjysme, ata janë endet të vegjën, dhe si duhet ju qasme që ata ta kjenë sa më të letë këtë procedurën e largimit të pelenave? Si duhet të shpallë që një loj heroi që të ndjenë ata privilegjumë që po e bëjnë një punë të madhe? Ne duhet kuptuam se na i model për fëmijët e tonë. Dhe të fëmijët zakonisht mësohen duke emitu neve, duke emitu dhe më thonë neve të rriturve. Prej moshës 18 muajshe, si që tha dhe doktoresha Burduqe, fëmijët duhet t'i shpjegohet për çka shërben tualeti, për çka shërben banjo, për çka shërben guaca, për çka shërben lavamani, dhe thotë, duhet t'i shpjegohet gjithçka që ajte, do më thonë, ta kuptoj, që në një të ardhme, ajte do t'jetë pjesë e ati ambienti. Nëse pri moshës 18 muaj, dherin moshën 24 muaj, nuk arin me mësu tualetin fëmija, atëherë për një periudhë caktume duhet të ndërpritet do të trajnimi tualetit, që është dhe quët në aspektin psikologik. Pri moshës 2 vjetë të gjysëm, do të pritet të fillohet sërish me trajnimi tualetit. Nuk është problematike nëse fëmija nuk e mëson tualetin dhe rinë moshën 4 vjetë e gjysë 5, të thëtë nëse vazhdojnë tutje, atër duhet shjetë si problem. Mirë po edhe nuk po thamë që gjatë soj periud dhe ti mos si prind mos me provu, edhe mos me konsultu profesionist fushës, mirë po nuk është shumë e madhe, nuk është problem shumë e madhe nëse fëmija nuk arin me kontrolu defekimin nëse s'ka probleme fizike është tjala, se ti si prind kur e dërgën fëmin të pediatri, a i sigurisht ko me të kërku analiza shtese dhe ko me pyten qysh, dhe më thonë qëfar si është procesi i urinimit, ose si është procesi i defekimit, a ka fëmija konstipacion, apo jo, se zakonisht fëmit, nëse kanë konstipacion, kanë gërqe, kanë probleme në traktin e tretjes, atër te këta fëmi pritet që të thëtë tjetë me vonshme edhe largimi pelenës. Për që me bo me fëmit kokë fort? Që vëse esin, flasin... Nuk ka fëmi kokë fort. E di një rast. Nuk ka fëmi kokë fort, ka prind... Padurushëm. Padurushëm. Edhe prind të cilët për arsyet të vetat. Të më thonë, thejnë regullat ose e prishin kompromisin me të cilin mundohen të arin me fëmijon. Të thëtë,
nuk ka fëmijë. Çka për shembull nëse gjatë ditës nuk I vendosim pelenën. Edhe presim që ata të kërkojnë që të shkojnë në tualet, por nuk kërkojnë, e mbajnë gjatë tërë ditës. Kur vjen mbrëmja, duhet t'ja vendosësh për shkak se gjatë gjumit nuk mund t'a kontrollojnë. Kam fjallin për fëmijët e tilë gofër. Gjatë trajnimi tualetit, sigurisht që ti fëmijës duhet t'i shpjegosh pse po ndodhë kjo. Qyshtam edhe maharët, fëmijës nëse I thua se ti po rritësh, ti tash je I madhë ose je e madhe, edhe detyrat tua janë këto. Ai sigurisht që me shumë krenari ka me qenë pjesë ati procesi, ati ndryshimi që po ndodhë në bioritmin e ti. Qështë ashtë dhe marët nuk ka fëmi kokëfort, nuk ka fëmi të cilët nuk I binden urdhnave, flasim për fëmijët që janë në normë, nuk po flasë për fëmijët të cilët zhvillojnë patologjit të ndryshme psikologjike ose neurokognitive, po flasë për fëmijët të cilët janë në shumit, zë më thanë janë në normë. Fëmiju duhet t'i shpjegohet, të thotë, pse po ndodhë kjo gjë, pse po ndodhë kjo ndryshim, se nuk është që ti po e përjeton ndryshimin, po fëmija po e përjeton ndryshimin, dhe se cili individ, gjatë fazave të ndryshmet jetës, një ndryshim që ndodhë, të më thonë, e kryon një farë disbalanci, edhe emocional, edhe ditor, të thotë që, okej, po ndodhë diçka, po ndodhë diçka shumë e qudetshme që maharët nuk ka ndodhë dhe unë, dhe risa ajo bëhet pjesë e jetës. Po është ndërlidhë këto që prendere? Më falë, duhet të zgjedhët, ne preferojmë stinën e verës, që fëmijat, më thonë, gjatë sësaj stine, të mësohet tualeti, pse? Përshka këse nuk është asi e madhe robave në trupin e fëmijot, zakonisht mund të përdorim roba më të, dhe më thonë, me sasi më të voglë dhe më të leta për fëmijin, mund të përdorim, dhe më thonë, trenir ka që është shumë alet me I zhvesh, edhe për që të arsye, dhe më thonë, e mundësën fëmijës që performansat jetë ma e letë, edhe do thëtë të merë kredite pozitive në aktivitetin cilëna I përshvillon. Edhe duhet Ne e quim teknikën e zhetonave, më thonë, fëmisë jo t'jepen zhetona, po t'jepen lavdata, të thotë që, o, sa mire ke bodë në të ljumët, ylli ditës, ylli javë, të thotë për atë, gjo që e ka buaj të shpërblehet, po e zomë, me një ushqim të preferum, ose një lodur të preferum, e mirë po jo të kaluat në rutin, përka pëse ajo ma dhe e lastën këmi. Në që shë ndërlidhë këto që dhe ishtë me thonë, që mos më pritë për endret në mrekulli, që sa ditojnë edhe nesër kanë me hek, mirë po vynë kokë, po sigurisht, pak ma e gjatë kohore, sepse si së thate, dita e pare dytë mundët me qenë me një rezistencë tilë, mirë po edhe për endret një duhet me qenë rezistentë, me thonë, me qenë vendosën, e dy anshme, definitivisht. Unë kom provu me vajzën, edhe kur I ka ba 23 muaj, mirë po unë në atë kohë isha 7 zonë, edhe e pashtë se nuk po mujë me arritë, se ajo dike se diqka po ndodhë në trupin e saj, edhe vetëm theke në banjo, po du me shku në banjo, edhe ta është unë nuk ish në agachme atë shumë, atë shpesh me qënë banjo, po, edhe janë dërprejta, se e pashtë se nuk jam e gachme për atë punë, edhe ja fillova kur I bani 2 vjetë të gjysë, edhe I kam të regu se qështë të duhet, I rritë, I ban e madhe, duhet me qenë shumë e pasër, edhe nëse ajo e la, orine nuk I ka bo ma, mirë po, shpërblimit e këfëmija është edhe shumë rëndësi, edhe si shpërblim në ja blejtë masa një tretinet, sepse gjithmonë një hithë ke, të kjo që shoqet e mija kanë, edhe unë po du me dalë me lujtë me to, edhe si kusht, ajo ka pas, se tretinetin duhet me ja blej, edhe që me hek pëllenën, që me hek pëllenën, edhe gjithmonë ajo të ashtë nuk e ka atë punë problem, Kër I bani 2 vjetë të gjysëm, e ka mbaru atë proces, ju ka dash një javë. E tash nëse e ka diçka tjetër, që dëni mja largu, keni me ndu qka, po dëni mi blenë? Jo, se ajo ka qenë kurë, se e rëthana, e ka bo ato që... Po, tash nuk ka më nevoj për pëllenë, jo, jo, se nëse ja qëti edhe natën, atëhera ja e dinë se... është rëhaft, po. Kështu ma mirë është një hek edhe ditën edhe natën. Nuk I ki problem. Si të e din fëmijën tonë, nëse ka pi ma shumë, të vetë ki me që natën ato. Nëse s'ka pi, aja nuk ka qa... Të pak ma shumë kontrola. Të kështë gjimi natën, kisha...
Do më thënë, jo me zgjullët. E shë, e janë në levizjet, ja. Zgjimin duhet të bëjë fshikë za mbushër, pjatë, jo nana. A kuptani, duhet vetë fëmijë të zgjohet, qëfëse ti e zgjën, ajo është krejtë në gjumë, edhe vendos të alet, e këthen, për ta është një veprim i pare gjistrum të rurën e ti. Nëse nuk është i verdishëm se ka kry. Në qëfëse fëmijë vetë alarman, atër e zgjën, mirë për zgjimi duhet të jetë i total, dhe më thënë tjetë fëmijë krejtë i zgjumë. Ta zgjë organizmi. Ta zgjë organizmi, po dhe tjetë i verdishëm që po kry një nevoj fiziologike, edhe të këthejet prap të vazhdoj gjumë. Po, i da deshet e shtosh? Po, mirë, atëherë nëse vesh nuk jemi përçtuar edhe ndojnë që tjetër, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë emisionit familja ime. Nuk shalë përpozit, veç për ndojnë emision tjetër të si vest, kemi vestën a shumë që duhet të rajtojnë të fmita, mirë për qka është aktuale dhe qka është brengose për korat e sënë me moderne, është në varshmëria prej të vesë dhe telefonave. Do të thonë, është një problem. Kemi munduar që këtu është një problem që do në hakë mirat shumë. Po, në të ardhën. Në të ardhën, po. Pra dhe njerë falimderit shumë që ishit pjesë e emisionit familja ime. Shpresoj që u knaqet edhe ju, aqë sa u knaqem edhe ne. Shpresoj që edhe shikuesit tanë janë informuar mjaftueshëm. Ne do të rishim i sërish në emisionin tonë të radhës në 10:50. Miru pafshëm.